Romët në qytetin e Gjirokastrës janë komuniteti i lënë ares nga çdo lloj institucioni apo qeverie. Si në Verë ashtu edhe në Stinën e Dimrit, ata vuajnë mungesën e infrastrukturës rrugore, mungesën e energjisë elektrike dhe kushteve më minimale të jetesës, përfshi këtu edhe ushqimin. Ndihma ekonomike edhe për ato pak familje që e përfitonin, u është ndërprerë pa arsye. Banorët e komunitetit Rom shprehen se autoritetet vendore shkojnë në lagjen e tyre vetëm për të kërkuar vota, ndërkohë që i kanë lënë pa rrugë, pa ujë, pa energji elektrike dhe më e keqja, në një kohë pandemie i vetmi vend ku grumbullojnë mbetjet janë ambientet pranë banesave të tyre, duke rrezikuar kështu shëndetin. Këtu më shumë dritçimi, rruga kryesore Gazani Plerave, Shkosi edhe në Proja. Rrugë nuk ka atje, fëmijë kur do kalë kur vjen, kur ka shira kushtu bie, nuk kalojnë dot fëmijë. Kryetari s'ka menduar për ne. S'kem asnjë mbështet në bashkia. Në bashkia njëra harroi. Unë për ti. Po linja ujë të pishëm apo ujë për të larë keni? Ja, më të ka atje të gjithë lagja ku tut, ajo që nxori një çezm atje privat falas. Atje lajnë, atje bëjnë, atje shumica nuk ka, nuk vjen ujë, nuk gjithat lart ujë. Kryetari shikon vet, ta kthej vet syrin, ta shikoj, se tani ka ardhur dhe vota, s'kem asnjë mbështet. Ai s'kem asnjë mbështet nuk, ai shkon rregullon fshatra ndaj dhe një komitet i romesh këtu. Bashkia të mendoj për ne para se të vi vota, të shtroj rrugën, drejtimi, plera gazela, gjithë këtu. Çfarë ju mungon ju këtu si komunitet rom? Çfarë s'keni? Çfarë s'ju ka bërë shteti? Qa buri shteti që gjeja ta të në vehodja shpit kemi, ik brunda të shiko, si e shash e shele brunda, nuk kemi që gje. Me ata dru vemi normal, gledhim dru, vemi ati pa drita, pa tu ndim ekonomike nuk e kemi të ma. U një herë në ditë vijen, uja. Sa orë vijen në ditë? Gjisë morë, uja. Është i mjaftu shumë gjisë morë në ditë? Qa të laje? Qa të gatojmë, qa të marim, ja me ta bidona, di bidona kemi. Të thua është të vitë të votojmë. Shiko, ja për atë që do fute, trama kush do fute, edhe ki bashkis, edhe për bashkin të thua, të ashtu. Shiko si jemi neve, si ko e parë jemi akoma, pa rrugë, pa ujë, pa gjia, pa larë, pa shkollë jemi. Keni energi elektrike në shpi? Edhe i presin, i hedhin, kur s'kemi lek i presin. Po si ja bëni, me qëfar gatuani, me si shikoni? Me se ja, me druvemi në lumë, me dru. Që andim ka bërë për neve bashkia, s'ka bërë hiqë gjë bashkia për ne, mos të kërkoj vota. Po mbushim di bidona, nuk mbushim pa ujrim, pa larë, ja, për mitë pa larën, ja. Ku do men në shkolla shtu pa larë ato? Ku do men? Rruga atje, pritet rruga atje, edhe ngelemi këte nga lagjane, skalojmë rruga atje, vjen lume edhe pritet. Ashtu të ajdo votojnë për këtë në të bashkis. Po edhe këtu ajdo hajdru këtu, do të avrasin gratë, ashtu të ashtu. Do të bëj, se s'ka bëri që gjë këtu, hedh di lule lulisht arnde, edhe di pas tanja kush e di qa bën aji. Këtu të bëj për fukaren, qa ka bërë këtu aji, që gjë s'ka bërë. Të lodhur nga thirjet ndaj shtetit dhe të pashpres për plotësimin e kushteve në vendin ton, ata kërkojnë që të lejojnë të emigrojnë në Greqi, duke parë këtë si mundësinë vetme për të siguruar një jetë më të mirë. Ky komunitet nuk merr asnjë lloj shërbimi nga shteti dhe ndodhet në kushte skandaloze, jashtë çdo parametri standard të jetesës.